Si asnjëherë më parë, Agron Llakaj rrëfen momentin më të vështirë në jetën e tij, pasi lënë dieshme i ftuar në programin ditë pas dite në radion televizionin shqiptar ishte mjeshtri humorit Agron Llakaj. Në një intervistë të rrallë, artisti ndau detaje nga jeta e tij private, fëmijëria dhe profesioni. Por vite me radh, ai na ka dhuruar pafund të qeshura me rolet e tij. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por pas asaj buzëqeshi që kemi parë gjithmonë në fytyrë shihet edhe një agron emocional dhe shumë i ndjeshëm kur bëhet fjalë për njerëzit që dom. I pyetur nga moderatorja se cili ka qenë momenti më i vështirë që ka përjetuar në jetën e tij, i perlotur goni kujtoi motrën e tij të ndjer. Vitin e kaluar në muajin nëntor më vdish motra e madhe në moshën 65 vjeçare për shkak të infektimit. Ishte periudha më e vështirë në jetën time, ka treguar ai. Dy ditë pas vdekjes së motrës dola në skem për të dhuruar të qeshura. Më dukej sikur Zoti më vendosi në provë sa do mbaja, tregoi aktori me zërin që i dridhe dhe me sytë e mbushur me lotë. Pavarësisht gjithçkaje, fal mbështetjes së familjarëve, dashurisë së publikut dhe pasionit për punën, Agroni nuk ndaloi kurrë së dhuruari të qeshura për publikun shqiptar.